Analisti ushtarak Aleksander Radić theksoi se Turqia dhe Kosova po ndërtojnë një vëllazëri në armë, e cila, siç thekson ai, është pjesë e planit më të gjerë të Ankaras për të ndërtuar një urdhë për të forcuar ndikimin turk në Ballkan. Radić potencon se Turqia e pajis KBS-n me armë nga më të ndryshmet. Ai thekson se deri para disa vitesh, Kosova pritej të paguante faturën për armët, por tani ajo faturë nuk është më aq e rëndësishme, sepse siç thot ai, imperativi politik i Ankaras është të forcojë ndikimin e saj në Ballkan. Analisti përkujton se pjesëtarët e KBS-s kanë patur mundësinë të marrin pjesë në formatin më të gjerë të servitjeve të anëtarëve të NATO-s në Turqi dhe se kanë pasur gjuajtje të drejtpërdrejtë në terrenin turk. Mirpo Radić thekson se prania ushtarake turke në Kosovë nuk është vetëm ajo që shihet dhe thuhet, por se ka shumë që çuditërisht po ndodh rreth aeroportit të Gjakovës. Sipas tij, nuk ka dëshmi se ato avion janë në pronësitë të KBS-s, sepse atëherë do të ishin në kontrollin e KFOR-it, përkatësisht NATO-s. I pyetur nëse mbështetja turke e forcon vetë besimin e Kosovës në nivel ndërkombëtar dhe e trimëron Prishtinën për planet e saj ushtarake, Radić vlerëson se Prishtina ka pasur mbështetjen e shumicës së vendeve perëndimore dhe se ajo kur nuk është vënë në dyshim nga fuqitë kryesore nga lista e NATO-s apo anëtarët e BE-s, se Kosova është shteti pavarur.